Kampi 4 veror për teatrin krijues ka qelur sot si pari në ambientet e teatrit Metropol. Regjizoren Sonila Kapedani e gjejmë teksa u shpjegon fëmijëve pjesëmarrës qëllimin e këtij kampi, i cili është zhvillimi i njohurive të tyre mbi temën e konfliktit. Fillimisht ajo tregon fëmijëve për pjesën që do të lexojnë dhe më pas u kërkon që të mbajnë shënime për fjalë të ndryshme që do të hasin gjatë punës. Për Report TV, regjizorja shpjegon edicionin e 4 të kampit veror. Kemi një propozim nga një shkrimtare këtë vit, Valbona Nathanaili, që ka sjell një propozim për një pjesë për fëmijë që quhet Portokalli fluturues rrethën historitë e tij. Dhe tema bazë në gjithë eksplorimin këtyre dy javëve do të jetë konflikti. Nga konflikti gjinor mes gjinive të njerëzve deri te konfliktet të mëdha shtetërore administrative. Do të flasim për të gjitha këto koncepte që kanë bënë me drejtën e njeriu dhe me drejtën e fëmijëve. Objektivi i këtij kampi është që të eksplorojnë çështje të ndryshme. Gjatë viteve të mëparshme fëmijët kanë eksploruar mbi arkeologjinë, historinë, etnografinë dhe këtë vit është menduar që të eksplorojnë mbi temën e konfliktit. Këtë vit kemi zgjedhur të eksplorojmë çfarë është konflikti, si e përballojnë njerëzit konfliktit dhe cilat janë mjetet që nuk e çojnë qenien njerëzore të krijojë shoqëri të trazuara, por ta ketë sa më harmonioze e ka në dorë. Kampi veror përgjatë këtij viti shtrihet vetëm në dy shkolla. Ne kemi ndërtuar marrëveshje bashkëpunimi me shkollën Hasan Vogli dhe Lidhja e Prizrenit. Nuk i kemi mundësit aktualisht të shtrihemi në shkollat të tjera, ka disa nxënës edhe disa propozime edhe nga shkollat të tjera, por për momentin kjo është fuqia që ky teatr ka. Kampi veror do të vazhdojë gjatë këtyre javëve në teatrin e Metropolit.